Bota e gangsterëve ka qenë gjithmonë e dominuar nga burrat. Shumë kartele, banda dhe organizata kriminale zakonisht drejtohen nga burra dhe janë të mbushura me burra në të gjitha pozicionet. Pavarësisht pranisë dërmuese të burrave, në botën e krimit të organizuar ka disa gra që kanë bërë të pamundurën për të provuar se mund të jenë po aq të pamëshirshme sa çdo boss mafie. Përpara se të filloj me këtë video, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Enedina Arajano Felix de Toledo. E lindur më 12 prill 1961. Ajo identifikohet si gruaja e parë në botë bose droge nga Agjencia e Antidrogës. Enedina është një bose meksikane droge, cila së bashku me vëllezërit e saj themeluan kartelin Tijuana dhe do të luante një rol kryesor si kontabiliste logjistike për organizatën kriminale. Gjatë pjesës më të madhe të viteve 1990, karteli Tijuana drejtohej nga 6 vëllezërit e saj. Pas rënjes së trurit financiar në kartel, ajo do të largohej nga roli i saj i pastrimit të parave dhe administrimit financiar për të marrë pozicionin që përfundimisht drejtonte kartelin pas arrestimit të vëllait të saj, Eduardo Felix, në 2008. Enedina lindi në Sinaloa në një familje trafikantësh droge. Si fëmijë ajo kurrë nuk kishte ëndra për të drejtuar biznesin familjar, por aspiratat e saj për normalitet u braktisën pasi dy vëllezërit e saj u shpallën në kërkim nga Shtetet e Bashkuara dhe qeveria meksikane. Përfundimisht shumica e vëllezërve të saj do ta gjenin veten ose të burgosur ose të vdekur, duke lënë Enedinën për të menaxhuar aspektin financiar të organizatës, mbikëqyrur aleancat dhe drejtuar një mori krimesh që karteli Tijuana do të kryente në nënudhëheqjen e saj, duke përfshirë kontaktet monumentale me furnizuesit e drogës në Kolumbi. Sandra Villa Beltran. Sandra ishte një antare e kartelit meksikan dhe një lojtare tepër e fuqishme dhe rëndësishme në biznesin meksikan të drogës. E quajtur La Reina del Pacifico ose Mbretëresha e Paqësorit, zyrtarët meksikan dhe amerikan e konsideruan atë si një lidhje të rëndësishme midis kartelit Sinaloa të drejtuar më parë nga El Chapo dhe kartelit kolumbian Norte del Valle. E lindur më 11 tetor 1960. Beltran ka qenë dy herë martuar dhe dy ish bashkëshortët e saj ishin ish policë, të cilët lanë shërbimin dhe u bën trafikant droge. Në disa pjesë të botës duket se nëse nuk mund t'i imposhni, mund të bashkoheni me ta. Të dy burrat e Beltran do të gjenin fundin e tyre nga duart e vrasësve me pagesë. Beltran u arrestua më 28 shtator 2007 dhe u akuzua për krim të organizuar dhe konspiracion për trafik droge. Historia e saj si një anvis që bënte rroba për të jetuar nuk i bindi vërtet autoritetet. Edhe pse disa nga akuzat u hoqën më vonë, ajo ende akuzohej për armbajtje pa leje dhe pastrim parash. Ajo u ekstradua në Shtetet e Bashkuara për të përgjigjur për akuzat e saj penale ndaj qeverisë amerikane, por kjo nuk ishte e gjithë koha që ajo do të përjetonte pas hekurave. Beltran më pas u deportua përsëri në Meksik, ku arrestua më një herë për akuzat e pastrimit të parave dhe u dënua me 5 vjet të tjera burg dhe një gjob. Ajo u lirua në vitin 2015 dhe tani jeton në qytetin e Guadalajara, duke kaluar gjithsej 7 vite burg dhe 2 vite izolim për krimet e saj. Judy Moran. Moran lindi më 18 dhjetor 1944. Ajo është kreu i familjes Moran, një grup kriminalësh famkeq nga Melbourne, Australi. Ajo ishte e martuar me Leslie John Cole, i cili u qëllua për vdekje në një konflikt mes bandave të drogës në Sydney në vitin 1982. Ajo kishte dy djem, Mark Cole dhe Jason Moran, të cilët i kishte me burrin e saj të dytë, Lewis Moran. Por jeta si Moran ishte gjithçka tjetër veç se e sigurt, pasi djali i saj Mark u vra në vitin 2000. Djali tjetër i saj Jason Moran u vra në vitin 2003 dhe burri i saj i dytë Lewis Moran gjithashtu u vra në vitin 2004. Në vitin 2009 vëllai i burrit të saj Desmond Moran u vra dhe Judy së bashku me tre bashkëpunëtor u arrestuan për vrasjen. Ajo u akuzua dhe më pas u dënua për këtë vrasje. Judy u dënua në vitin 2011 me 26 vite burg dhe 21 vjet pa lirim me kusht. Familja Moran, përveç se kishte jetëgjatësi përgjithsisht të shkurtër, ishte e famshme për trafikimin e drogës në Australi. Judy Moran përfitoi nga populariteti i tyre dhe botoi një autobiografi të përvojave të saj, më pak se 2 javë pas vdekjes së bashkëshortit të saj, Lewis Moran. Thelma Wright. Thelma Wright u fut në skenën e drogës në Philadelphia kur burri i saj Jackie, një lojtar kryesor në lojën e drogës, u vra.
Një ngjarje që do ta çonte atë të bëhej mbretëresha gangstere e Filadelfias, duke transportuar kokainë dhe heroin midis Los Angelesit dhe Filadelfias. Thelma u takua me bashkëshortin e saj Jackie kur ajo ishte në fillim të 20-ave. Dhe pas vrasjes, ajo kishte dy zgjedhje: të jetonte jetën në rrugën e drejtë ose të vazhdonte aty ku e la i shoqi. Fatkeqësisht Wright nuk donte që të hiqte dorë nga perspektiva për të fituar para lehtësisht. Kështu ajo filloi të transportonte drogë nëpër Shtetet e Bashkuara. Pika e saj e kthesës do të ndodhte kur ajo do të gjendej në një shkëmbim zjarri për jetë-vdekje. Ai moment do të ndryshonte jetën e saj përgjithmonë. Ajo do ta kthente jetën 180 gradë dhe do të ishte dorë nga kurora si mbretëresha gangstere e Filadelfias. Thelma u rrit në Filadelfian e Jugut dhe u regjistrua në Universitetin Temple, ku studioi menaxhimin e pasurive të paluajtshme. Kështu që të paktën ajo kishte një jetë për t'u rikthyer, pasi la gjithmonë jetën e saj të krimit në vitin 1991. Ajo botoi një libër një dekadë më vonë të quajtur Me syt nga të dyja palët, duke jetuar jetën time brenda dhe jashtë lojës. Maria Leon. Maria Leon sundoi mbi një perandori kriminale që merrej me kontrabandimin e qenjeve njerëzore, ndërsa ajo ishte nën e 13 fëmijëve. Megjithatë, Maria nuk ishte e përfshirë vetëm në trafikun e qenjeve njerëzore. Ajo gjithashtu do të kontrabandonte drogë dhe do të ndërmerrte vrasje me pagesë mes disa krimeve të tjera. Maria ishte vendosur si mbretëresha Mary Mang në një rrjet në të gjithë Amerikën e Veriut dhe Jugut. Ajo kishte lidhje të forta me mafjen meksikane dhe terrorizoi virilindjen e Los Angelesit për dy dekada, të paktën derisa ajo u dënua me më shumë se 8 vjet në burgun federal të Shteteve të Bashkuara me urdhër për dëbim me një herë pas lirimit. Mbretërimi Maria si kreu i frikshëm i një dinastie të trafikut të drogës do të merrte fund fal vdekjes së një prej fëmijëve të saj, Danny Lyon. Ai kishte vdekur në një shkëmbim zjarri me policinë ndërsa ai mbante një AK-47 në vitin 2008. Problemet e saj filluan kur ajo vendosi të merrte pjesë në funeralin e tij në Shtetet e Bashkuara. Ajo do të merrte mbështetjen e mafjes meksikane, duke u bashkuar me radhët e disa prej gangsterëve më të rrezikshëm në Los Angeles. Duke qenë se asaj ishte ndaluar hyrja në SBA, ajo vendosi të shkonte atje nga një rrugë më pak e liçshme. Fatkeqësisht për të, antarët e bandës së saj ishin tashmë nën vëzhgimin e policisë, kështu që nuk kishte as pak sfiduese për të arrestuar atë dhe bashkëpunëtorët e saj. Maria nuk mundi ta vajtoi kurrë djalin e saj, pasi u arrestua dhe u dërgua në burg përpara se të arrinte në funeral.